Të ndërruar shikues, përshëndetje këtu nga stadiumi FC Kosovës në Cyri, ku për pak çaste pritet të fillojë ndeshja mes dy klubeve shqiptare, njëra nga Gjermania dhe tjetra nga Zvicra, pra fitues të kupës. Temperatura këtu në Cyri për momentin shënon 36 gradë Celsius. Dhe shpresojmë që të kaloni çaste sa më të këndshme në këtë ndeshje që do të zhvillohet në stadiumin FC Kosova këtu në Cyri. Bashkues të nderuar, posa ka përfunduar pjesa e parë ndeshjes mes klubit futbolistik Drita nga Gjermania dhe Kosova nga Zvicra, këtu afër me pra kam edhe kryetarin e klubeve shqiptare këtu në Zvicër, zoti Skënder Thaçin. Përshëndetje. Përshëndetje për ju, përshëndetje për shikuesit e televizionit Cyri Blu. Zoti Thaçi, sa jeni kënaqur me pjesën e parë? Ne si Union jemi të kënaqur me pjesën e parë, me cilësinë dhe cilësinë të dyja ekipeve. Rezultati për momentin është 2-2, edhe po shpresojmë që të kemi në këtë nivel, në këtë lojë edhe me këtë cilësi. Shihet se kushtet atmosferike janë paksa të papërshtatshme për të luajtur sot, me qenë se temperatura shënon diku 36 gradë Celsius, çka pritet në pjesën e dytë? Po natyrisht është koha, është e papërshtatshme për lojtar, për trener, për gjithë në përgjithësi. Po, ne respektivisht kryetarët të klubeve janë konsultuar dhe me referës çdo 15 minuta dhe kanë nga një pushim të shkurt sa për freskim, dhe uroj që edhe pjesa 2 të shkon ashtu si që ka fillu edhe pjesa e parë. Dhe thotë që faleminderit shumë, të shërojmë fitore dhe suksese. Faleminderit juve, faleminderit edhe për shikuesit që janë këtu, për fajsusit i uroj dhe i falenderoj për fajsusit federatës që janë këtu, për e parë për organizohet të njëri i turnir i kupës së diasporës, edhe shpresojmë që të fiton sot më i miri, natyrisht ai i cili e meriton, dhe urojmë që ne të kualifikohemi pra në finalen ku do të luhet me FC Pronikrin e Kosovës. Mirupafshim. Faleminderit shumë. No te pasa.
Thank you.
Duro, mitla, hey! Fenomeno, fenomeno, fenomeno. Ah, muy chido, muy chido.
Thank you.
Come on, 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 come on
Vai,
Yeah, stop.
Ja,
Thank you.
Elenio! Ta e Sosova ka rënë në përsipër me Koçinusin me numër 99, Jusuf Shala. Pra dhe njerën duhet të njëftoj për këtë ndeshje, pra është ndeshje e cila duhet për kupën në mes skuadrave të diasporës, pa konkretisht nga Zemania dhe Zvicë. Dhe si pasoj e kësaj ndeshje, pra do të duhet ndeshja përsëri do të për kupë, ku do të zhvillohet në Kosovë në mes fitusit ndeshjes sotme dhe klubit futbolistik Thessaloniki, i cili është fitues i Kupës së Kosovës. Diçe to, diçe. A diçe vuoi tani? Shiri! Apo kjo e Gjermoni studia? Dojqe, që 2 vjetë barën zyqe. Dhe barën o përdaj s'ka se e vëllatë, ne? Dhe më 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 Thank you.
Thank you.
Shkues të ndëruar këtu afër meje, ndodhet edhe vëzhguesi i ndeshjes, zotri Mifar Dragidella. Zoti Dragidella, përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve edhe për teleshikuesit tuaj. Faleminderit. Mund të thoni se sa jeni kënaqur me pjesën e parë të lojës? Po, duke marrë parasysh kushtet atmosferike, kohën mjaft të nxehtë me këto temperatura të larta, këta djalmoshë këtu po tregojnë për mua një lojë mjaft e mirë, brenda mundësive të tyre. Dhe deri tashti kanë luajtur ashtu siç kanë marrë rregullat me siguri prej trajnerëve të tyre dhe angazhimi i tyre është për çdo lavdat. Dhe çfarë presni ju në pjesën e dytë? Po ju e pat si u sol rezultati. Ekipi mysafir udhëhoqi i pari, menjëherë vendet barazuan, udhëhoqën vendesit dhe në minutën e fundit të pjesës së parë mysafirët barazuan. Në pjesën e dytë do të mendoj që do të treguohet një lojë edhe më mirë se sa në pjesën e parë, sepse është vendimtare për fituesin e kupës së skuadrave shqiptare në Evropë. Një pyetje pak sa provokative, çka mendoni ju, cila ekip duhet të fitojë? Normal Kosova Cyriut, mirë po është a parashikimi, ne të gjithë kemi para pa që Kosova Cyriut është ekip më i mirë, është luan në kategori më të larta, mirë po në fushë treguohet ajo, po shift, ndoshta kanë mungesa të futbollistëve, mirë po deri më tash janë të barabarta, në përjashtim që fillimi ishte mendimi im është, në fillim skuadra mysafir ishte pak më e mirë. Pjesën e dytë, pjesën e parë ishin vendeset më të mirë dhe rezultati është shumë real. Zoti Dragidella, faleminderit shumë, ju dëshirojmë fitore dhe suksesin tonë. Gjithashtu faleminderit edhe juve.
Shkues të ndërruar të ofrë me, pra ndodhët dhe kryetari klubit futbolistik FC Kosova, Arsim Hyseni. Do t'i Hyseni përshëndetje. Përshëndetje dhe uve, ju është dërshoj më se orë, falemderit u i zitëm. Sa një knaqër me pjesën e parë? A pjesa parë është në, duke posë parasysh kushtet atmosferike, po them ndëtësia të prunë rrëth 35-6 gradë, është që jashtë zakonisht e mirë, është lojën e nivelizume me disa gabime për kushtojnë gola Sinjonës edhe ekipës tjetër, po është duke lulluje mirë, knaqë për rësikë. Do të deri tani knaqër dhe qka prit një nga pjesa e dytë e lojës? Ne të vazhdojnë qëtu në të lunit vitan cilë të mundet me fitu cilë është maj mirë, edhe shpresoj që nuk naqojnë vazhdime se shumë nxehtë për ta dhe për ne. Edhe ne shpresojmë se do të përfundoj mirë, faleminderit shumë dhe suksese. Faleminderit, faleminderit për vizitën. Faleminderit. Të ndërruar shkues të afër me ndohet edhe kryetari i klubit futbolistik Drita nga Gjermania, zotri Enver Muslijukaj. Përshëndetje, zotri Muslijukaj. Përshëndetje, faleminderit mik pritje. Sa një kënaqër nga pjesa e parë që u zhvilluat? Po, së pari shpresoj rastin mes medios juve, të përshëndes Nikoqin dhe klubin futbolistik Kosova nga Turin, mik pritjen e tyre. Ndeshja është një ndeshje tipike, miqësore, luhet me rancinë e kohajasë, këmë është modhe, por pjesa e parë, do me thonë, ke asi miqësore që kemë dëshirë gjithë, pa rendime, pa nërëzitet, është e barabartë. Pra si shivët këtu edhe kushtë atmosferike, pak e bëjnë vetën me qenë se temperatura shënë ndiku afër 36 gradë Celsius, qëfar për të një nga pjesa e dytë lojës? E presëm në lojë ferë, në fitona e cilë ka pak ma shumë fatë, normalisht që temperaturët janë zakonisht të arta janë, është përki është këmë, me zhvillu në lojë ashtu, që është shikus të që janë arësat kanë qepë me po, po vanë më parasysh në fitona e cilë ka durimin, ka fatin edhe në fitona ma i mire. Faleminderit shumë dhe suksese. Faleminderit dhe ju. Vali. Forço.
Pra FC Kosova për në dhe ndërimin e parë, vesh të dytë, nga doja dhe me numër 29, Zahiri Rizi, gjithashtu edhe me numër 21, Shpëtim Sadiku, ndërsa në loj, është tyrë me numër 9, Shqitrim Alia, si dhe me numër 20, Vadin Aldia. Të ndërruar shkues, këtu ofrojmë ndoshta një junior që luan për një klub këtu në Zvicër. Pra, do ta kishim lutur që të prezantohet. Krasa për klub të ri. Luj, jam Arjan Arifaj nga Klinës, Kosovës, edhe luj nga CE u 15. Arjan, sa jeni kënaqur deri më tani me lojën? Shumë jam kënaqur, jam se kum pa shumë, po më duk shumë mirë që luajnë SC Drita Kosovës së Gjermanisë edhe FC Kosova Zvicrës. Arjan, çfarë pritni tani në pjesën e dytë? Unë pëtham, kam fitu FC Kosova Zvicrës, se jenë të lujnë ma mirë, po kam u bërë mirë. Rian, faleminderit shumë, dhe shpresojmë që në të armë do të qëshojmë dikon në një ekipë shumë të madhë kështë. Faleminderit. Faleminderit. Gjithashtu do të dhe ndërimi pak më herët që lejë nuk këmë pas mësi të konstatojnë. Në radhë të SC Dritës, nga loja është dalë me numër 6, Fatlion Bajrami, ndërsa në loja është hyrë me numër 20, Dorin Tahiraj. Gjeri! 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 Gjeri!
Të ndërruar shkues këtu afër me ndodhet edhe kryetari i klubeve të Gjermanisë, zotri Rushdi Statovci. Zotri Statovci, përshëndetje. Përshëndetje. A mund të thoni se sa jeni kënaqur me rrjedhën e lojës deri tani? Po, po luhet një lojë e mirë, kualitative, ekipet, dy ekipet po kalzojnë atë cilësinë e futbollit të mirë. Besoj që këtu do të fiton ai që ka edhe pak fat, edhe më i miri le të fiton. Po, pa tjetër. Dhe çfarë prisni nga pjesa e dytë ju? Po, besoj që këtu do të del fituesi sot këtu. Besoj që do të jetë edhe një lojë edhe kualiteti në rritje do të shkon, megjithëse është një vapë e madhe, është koqja vështirë të luajë sot futboll, po këta djel pe kryen punën e vet ashtu si duhet. Çka mendoni ju kush duhet të fitojë? Më i miri çdo herë. Faleminderit shumë, sukses. Faleminderit te juve. Të ndërruar shkues, kemi këtu edhe një junior që luan për një klub Zicerran këtu në Zvicër, pra lutëm prezentoni. Unë jem Dinis Qoraj, luaj në klub të Bernit FC Kënit. Para ekip është në para në ligë, promocion. Edhe jam junior B juniori. Dinis, se u pëlqej pjesa e parë që u lutë? Pjesa parë ke njëti nivel, shumë mirë, s'di që më thonë, letë fiton më e mirë. Qka presë të citatë nga pjesa e dytë? Nga pjesa e dytë e presë një lojë, sikur se ke deri tash, shumë të mirë, si fash njëti nivel, edhe po, me të fiton më e mirë. Denis, faleminderit shumë, suksese shumë ju dëshirojmë. Po, faleminderit shumë. Faleminderit. Thank you.
Prandrimi i tretë në natën e tretë të Kosovës, në lojë del me numër 99 Jusuf Shada, ndërsa në lojë hyn me numër 5 Neset Limani. Gjithashtu edhe SC3-ta Kosova ka bërë ndrimin e tretë, nga lojë është dalë me numër 9 Turul Yuman, ndërsa në lojë është hyrë me numër 22 Bahri Kaluga. Shqiptarë në Zvicër dhe cilat edhe ka organizuar tit me parë një tone në vejdin Zvicëram, pra ka marë pjesë klube shqiptarë. Ok, atër kam një përmërisim do të nga Arsin, ku thot do të nga Kupa e Unionit klube shqiptarë do të në Zvicër, pra që është organizuar dhe e të Kosova këtu ka marë pjesë si kështë edhe qitha klube tjera dhe është finalistë. Gjithashtu do të dhe në Gjermani, Unioni Kluaj Shqiptare, apëse Federata e Kluaj Shqiptare në Gjermani, ka organizuar turneon dhe si finaliste për shpallë e Sjetrita Kosova, ku sot do të garojnë këto dy finaliste. Nga këtë ndeshe do të duhet, pasaj do të dhe ndesha e radhës në Kosovë, kundër finalistit
ose fituesi të Kupës së Kosovës, klubi futbollistik Forën Perëndimi. Thank you.
Hey, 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 hey
Në Zvicër e cila dhe ka organizuar tip me parë një tune në vejdin Zvicëram për ka marë pjesë klube shqiptare. Okej, atër kam një përmërësim do të nga Arsin, ku të do të nga Kupa Unionit klube shqiptare do të në Zvicër. Pra që është organizuar dhe e trusova këtu ka marë pjesë ku të gjitha klube tjera dhe është finalistë. Gjithashtu do të dhe në Gjermani, Unioni Klubeve Shqiptare, apo se Federata e Klubeve Shqiptare në Gjermani, ka organizuar turneun dhe si finaliste për shpallën e SC3 të Kosova, ku sot do të garojnë këto dy finalistë. Nga këtë ndeshje do të luhet, pasaj do të dhe ndeshja e radhës në Kosovë, kondër finalistit ose fitusit të Kupës së Kosovës për futbolistik fërën të rëndë në kjeri. Shiri falë, shiri marë! Shiri! Thank you.
Yeah.
Okay.
Bashëm Flekta. Dhe si. Loja ka qenë jashtëzakonisht e nivelizuar, se cëla ekip që kishte me fitu, do të kishte fitu më meri. Ne pa, kemë matë qëndrushëm, natërës edhe ushtrojmë pak më shumë me kemë kondicion fizik, dhe në fund fituam, përse që thash me parë, se cëla ekip që kishte me fitu, do të kishte fitu më meri. E se drita Kosovës juroj start të mirë në sezon në rejt, dhe sartë se Kosovës e një sukses në ndeshën në Feronikeli. Faleminderit për vizitën dhe mirë poshtë në ndeshën e radhës me 8 gosht në orën 18, ndeshën e parë kampionore që zhvillohet kundër United Zurich. Nga të dedikoj të zonës që një blumë, faleminderit juve për mbulimin e gjitha aktivitetet kulturore njën të klubet futbol dhe shqiptarë në Zvicër, të gjithë përdarisët dhe natyrisht edhe Albini. Faleminderit.